Lavdi. Lavdi. Ja nderuar me homazhin 20 dëshmorë dhe 15 martirët në fshatin Hereç të Gjakovës. Krenaria, por edhe dhimbja vazhdojnë të jenë pjesë e pandashme e jetës së secilit prej familjarëve që kanë humbur më të dashurit e tyre. Unë jam djali i dëshmorit Shefqet Alijaj. Ne do t'i kujtojmë gjithmonë. Atë sa kemë dhimbje, jemi edhe krenar me ta. Gjithë dëshmorët. Hereqi, si shumë zonat të tjera të Kosovës, se pagoj lartë çmimin për liri, tha kryetari komunës Ardian Gjini në fjallën e ti. Jemi sot në Hereq këtu, e inderojmë bashkëluftartë, inderojmë dëshmorët e ranë për liri, inderojmë martirtë. E Hereqi, si kur gjitha zonat tjera të Kosovës, e kanë pagu një çmim shumë të lartë për lirin. Në këtë qerek shekulli pas, e kemi obligim që t'inderojmë se cilin për i të ranëve, po t'inderojmë edhe të gjallët. Ta ndërtojmë të ardhmen bashkë. Dhimbjes së familjarëve ju bashkua edhe ish komandanti UÇK-s Ramush Haradinaj, i cili po ashtu nderoi të rënët. Sot i bashkohemi familjarëve, bashkëluftarëve, qytetarëve të shumt që nderojnë të rënët për liri në shlup deçanit nderuar për bashkëluftarët e Ram atje. Edhe këtu sot jemi në Hereq, nderojmë bashkëluftarët e Ram, është një grup i madh i bashkëluftarëve që kanë ra në prit, në ari nga Shqipëria, me shiel armatim. Përveç familjarve, nderimet të varezat bënë edhe bashkëluftëtarët e dëshmorve, si dhe banor të fshatrave për rreth e përfaqësues të organizatave të dalë nga lufta.